يولي يفتر يجوجس اول نبي ايرين هاي دولي جوجي تاتي تلفني واساسي كي يبني فالفونة من جوجي تونة هاي زامرا جوجي هاي تربيل لي يامي واتر هاي تبلاد ما تشوشم شفتوف وصاد اساسا صد كفاميت كولي رابيكا ها بريه Ai cielo, ma tu, a tu così a te, vuoi stare con la cuore, vuoi stare, ah sì, io vuoi stare con la cuore, ma trisi che la fa ston, stili, stili, ne va stran, che ne cocca tu risi, bestin, così, ai cielo. Che apre specchile, ma c'è, che io mi cielo. Ai no, se che ha ruccia tua. Ma mi cielo, se la carru drece, e la vlog da sua, se da mi cielo, te xiru, stili, stili, ne ca va stru, e. Ma su me cielo. Ma mi cielo, zoti, ciel tu iora, be. Gjulia, për dhe kallin dherë thonit. Qërë që dhe, hej, më që përzi, na dalopin e nalt është, ajo e jemja ku ti janë postin, e ja, ha, qashtu, postin është jute, qashtu, ndorë djath është ku ti ja jem, ndorë që majtë është jute, qashtu, bëri dhe që tomët, bëri dhe që tomët, që kjo djath është jemja. O, jo, kjo është e majtë. Pa, që kjo, kadal, kadal, qërë mu, qitaq, mas pori, Mas pori piqeli une. Ani hajti. Mos vje ka qa për njen. Ja, ja. Se pasat zruet e qërë muhe, që mërë këmë muhe këmë të heq. Vec në pa qa pjek që të lehe me duhe. Se ma qa të mori dhët. Pa u e dhe qa të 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 këmë. Pa qërë muhe. Une e dhe qa të të këmë pjek me duhe. Une e këmë qit këmë në atë. Se u këmë. Këmë. Qërë. Një. Që. Dë. Qërë. Tri. Shumë që pasat zotin, kur do të buhe që? 4, 5, zot, sot, 8, 9, 10. 10 pasat zotin. 10 herë, a? E, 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 qa 10 herë? 10 kokra i pasat. Ja mërë zotin, të më fërkëtoj e kur, u thashtë, vetë ku këna lutën, për të pindake, për të pindake, ku këna lutën që të mi, haqë të të letonin, haqë të ty, me nuk e pasat zotin. Ska o më i lupe që në ka. Ja, ja, për të më i lupe, haqë të le. Qëllë të qëllë të zoti? Qëllë? Vallohi, veç një ashtë. E zjo këka? Ska mo. Pasha të zotin. A për një me ska mo, a? Vallohi, jo veç edhe... A din prom dhe të më lërës që e lype, s'po të ores e maru. Qëllë?